Një biznes e pronësi të 58 vjeçarit Shabanaga u sulmua me eksploziv në Durrës. Ishte ora 03:11 minuta të mëngjesit të kësaj të diele dhe gjithë ngjarja është filmuar nga kamerat e sigurisë. Autorët ishin brenda kësaj makine, e cila afrohet me shpejtësi përpara biznesit. Nga aty hidhet eksplozivi, i lidhur me fitil zjarr përcjellës dhe mjeti largohet. Më pas shpërtimi. E gjitha ndodhet në harkun e 8 sekondave. Këto pamje të mëngjesit ndërkohë tregojnë pasurjet e shpërtimit në lagjen 17 fraksion 1, rruga Shenjtorët, në fasadën e dyqanit. Një 31 vjeçar nga Burreli është autori dyshuar i sulmit, sipas policisë së Durrësit, që thonë se shkak për sulmin është një konflikt. Burimet thonë se njeriu pretendon se i biri 58 vjeçarit i ka pasur një borxh në Angli, por Shabanaga, i cili është sulmuar 5 herë kohët e fundit, e mohon. Dyer kanë hedhë benzinë makinës mbrenda në shtëpi. Dyer tjerë kanë qitë me armë. Herën e tretë kanë hedhë me armë dritën. Unë s'kam konflikt me njeriu. Kur them që s'kam konflikt me njeriu, s'kam konflikt me asnjë njeri në botë. Ky është sulmi 19 me tritol në 6 muajt e parë të këtij viti, me të cilëve një me pasur vdekjen. 27 vjeçari Aleksander Sadikaj u ekzekutua me shpërtim në makinë me 11 qeshor.